Detajet të reja kanë dalë në dritë pas operacionit të udhëhequr nga SPAK, ku u zbulua një laborator kokaine në fshatin Qerek. Nga hetimet ka rezultuar se Aldi Zonja është një ndër kokat kryesore të financimit dhe organizimit të kësaj skeme. Zonja kishte shkuar në Amerikën Latine me vizë turistike dhe më pas ishte bllokuar atje për shkak të pandemisë. Gjatë kohës së qëndrimit në Amerikën Latine, 37-vjeçari ka krijuar njohje me trafikant droge dhe kështu ngritën skemën e mirëfillt për të trafikuar lëndë narkotike. Pas një hetimi disa mujor, dy ditë më parë, u zbulua një laborator i sofistikuar për përpunimin e kokainës në fshatin Qerek, Fushkruj, kurse nga kontrollet në Tiranë dhe Durrës janë identifikuar ambiente ndihmëse ku janë sekuestruar sasi të konsiderueshme materiali të papërpunuar dhe ku dyshohet se është përzier dhe fshehur lëndë narkotike. Mësohet se pronari i banesës, që ishte shndërruar në laborator, quhet Edni Sejdini dhe është mes tre personave të arrestuar gjatë këtij aksioni. Të përfshirë në këtë grup janë edhe Gej Sejfullaj, Klajd Birçe dhe Artjon Çaushllari, të tre banues në Tiranë. Gjatë kontrollit të ushtruar u gjetën sasi kokaine, përzierës kimik, objekte të specializuara për fshehjen e drogës, pajisje laboratorike, shumë aparash dhe mjete transporti të përdorura për veprimtarinë kriminale.